Ko ka një farë mëngjesi që ka kardhavt. Lolisht. Lolisht. Kurrë, qësaj gruje hajrin s'ja posh? Kurrë në jetë tem që kjo gru nuk u çue para meje. Smut jom konë, e smut u konë edhe vetë, nuk quhet për para meje për inati. Eh. A penini është të kërhot? Të mushet menja ka dhezë dikush arën e benzinit dhe në sajna. Që ty men flajti, as t'ja bonin të pa t'ja nxirë gjumin se la. Me qitë kafen vetë, pa më vjen inati. Pse s'quhet ke me na i qitë kafet? Edhe nga adresi t'i qet kafet e mira, t'amla, i shkrin, po kush m'i qitë, s'quhet. Që vallahi, pa t'ja prish gjumin se la që tash. Oj Lul, mari, pse p'i len enët e tik përgjuhen, mari, vetë përgjuhen, që? Qa ke bo, maj, si si ke palu? Kërë banen? Qa u çu ajo budallica me sa pa. Oj! Qa ke bo mari kështu me këto enë, ke lënë të tik përgjuhen? A je mori ti normal qa je tu bo me saba? Qysh ma a je normal, a je normal ti mari? Qa je ka ropllon mori që m'i shtin ethet? Pse më s'quhesh ti? 11 sahati? Qysh moj 11 sahati qyre? Edhe 180 minuta 11. 8 është ora, 8, o, i plakuçk. Edhe unë dhe pa thamë edhe 180 minuta 11. E qa e çu me saba, qa po, qa po Qysh qa e çu me saba për çka quhet njeri me saba që e tranu me, që e në këtë pytje pa lidhje, jom çu me dek, që e më quhe. Qysh je çu me dek? Jom çu me nejt çut, mari. A një rri çut, qa, qa po rroplon këtë po ma nxjerr gjumin pa lidhje? Qysh e ke lonë me qështë e kështë e lonë në tash e rrë pëstet këtë, radhë tepsia këtë, më si le të tek, mari. Me ta kërsi tepsit kallëzoj. Me ta kërsi. E kuna kjo tepsi, ka u ardhë kjo tepsi këtë? E qa zi më vi, që pa qa ti jone ma i kuzhinë tonë ka vinë tepsijat, që të i shkon? Që ke jem ja s'është na është vëlla. Unë e s'ka. Ma hile më shumë shërdha, qëtë në kaj kafe që që ki ti kështu të bjat një herë në 6 mujtë që në e qëtë ka një tamel, ti qeli sytë. A bën me shtiu dhe nja 3 muj në është tani ta qes? Që të moj më me një herë që tash më zbaj gore? Ik në është se po shkaj një herë deri në banjë tani vita qeset, të rahato që atje. Qysh maj pa shkaj në banja, po ma bë toza? Po, toze po ta bëj. Të hongë që shtatë, që më shkaj në banjë ta i po ta qes kafen, ves këto e nin, po është zëtja e një të e një që ata. Po shkaj në banjë ta i ta qes kafen. Dhe zëtë, zëtë që që ka lanë këtë këtë. Dhe shka jam që u lërë shumë sad. Ti be kur thejke, në rahmetlikja, kër e vetë shumë e lërë. Thejke në sa ba e lërë pa që na. Shë qa pa thet, zemna të e re, nuk desha as mu lërë, as mu, mu shfrymas. Që tash pjemëron, vjetësoj në thasha, zeti pja besaj. Ai kur të kështu është dje më e re më konë se sot. 24 orë më e re më konë dje se sot. Sot më e vjetër. Qa kjo nanosh, qa po murmuron, me këm po fula? Vetë me vete që të valla. Ma ata të vëcrët po fula? Kush janë të vëcrët më je? Janë do të vëcër. Ti i vejon i kam do të mëdhej. Që fuli me ta? Qa po thu bre? Jëllan i kam të të vecër. Se më i ma ke qitë me tavan, unë s'kam qef me tavan. Ani që merre pa tavan, ha? Ama më i pa tavan, mos na i përzi senet. Që? Ti që që rrollë që na qëtë kofe harron edhe që që pi. Pa tavan e pi, unë e kam mërzi këta trorë në metë në përdham, në përgëj. Po që të është krejt shija e kafës, o nanosh. Ani, shiju ti. Po normal që e Mu shijoj. që është pa tavan, ma qëtë dera kësi të shti buzë drejt në kafe. Eh, kafe kullume. Ja, di që dikujna m'ja qitë. Kafen pa tavan, menon që ja ka qitë kafe veç Mari hajt. leti dikon, unë pa të thamë që shkam që e sa po më intereson për halë që shepin. A koka e mirë? Shumë e mirë. Më lumë shindut. Mas kuf për kod. Se mori poni gjithë kafet i mira i qëtë shajt, Po, jo, jo, po po them si pi qëtë rollë, se unë edhe në kuzhinë të kallëzova si qëtë fort mira. Ti për qëta që folë qështu tani unë e qesë rollë ty kafe. Mori që pi qëtë rollë, po them se nuk kum thonë kur që ke qitë kafet këqija. Mori s'po kam ku më qitë kafe në S'po mëngjes. kam ku, që është më s'ki ku? Qa ashtu s'po kam ku? Mas një kur se more, më s'po kam ku më qunë mëngjes. S'po kam kohë me qitë kafe në mëngjes në nësh, jo mu... E pse s'po ki ku se po jetë rotë? Se po që unë në drejt po shkoj poshtë, unë e po pi kafe. S'po dal poshtë në qytet me pi kafe te. Jo, ba si kofja shpisë të bëri, më që u bo me qitë fijet, që të që të ditë vetë po qele që është Ata të vësrët të kë kanë bartë hi. një kashtinin na. Kë kanë hi ata të Unë e vësrët. mshil këqel. Kë kanë hi ata të vësrët. E të e të vësrët po, se në fijet këtë i nëzanë ata. Po, atë më dhajtë tja. Allah, ila i e mirë se po m- që për pak ma hupë më habetin. Ti që shjena Jo, jo, zleta i e mirë se ty Aha. bënë kam kërset. Kështu ai e mirë, po ai e mirë në kry mare. Po, në është mirë, jam vëlla, kur ma mirë se më kur. Çfarë miri mare, po posh, zoti me kam fole deri në tretë natë s'prom. Qysh moj, me kanë fole, me ta kalushin, me kanë pata me fole. Që ta kalosh me deri në tretë natë, sa je normal që e bëj sot ti si do të me flejt dikush. Një ta kalush e kam si kam 10. Një është vesh, një ta Deri në kalush. tretë natë me ta kalush. Po, deri në tretë natë, pse po unë kur flas me tonë se këqyri orën? Jo, bes po ma merr mendja, vallahi s'po të besoj hiç, ai s'u tranu me nej deri në tre mare, ai ka me shku në pesë në punë. A një çako lidhje mërë që kam e shku në Që pesë ka lidhje punë? me dy sahat gjumë për lënë djallin atje, pa pak pa hjek veç edhe mënyrë letë qut, pa i vallahi jo s'u kon ta kalush i hiç, pa të kallzoj që të. Qysh më su kon ta kalush e kush u kon? Ja u ftof në i sen ju ka trosh zonja një zonë maj trosh dalke. Ik bre nanosh po është zoti ku me di qysh ta ka qitë pi dhomës në dhomë këto zanin si ta kalush u kon, t'ja i veti që ai tu dash me thonë ti me këtë sen. Po du me thonë me që që ku e gjojshë gjithat muhabet din tret nocën e ka si dhëmë perë që i rrjëm s'me gjame gjangaranga, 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 gjanga din tret nocë ma i po gjetë ku e gjetë gjithat muhabet. Po e gjonë mori njeri me burë të vetin kur të folë normal që e gjenë. Ty, bedhën e kom pas burrë një 40 vjetë veç, dy tri lafe në rejsha me të dhe, ai shpinën në tonë, unë e shpinën këton, u pështet shumë bëthën bëthë dhe ditën e mirë. Ose natën e mirë se natën në konë. Nanosh atë ku e ke pas ngat, ku e ta kalushe? Ku e ta kalu? Unë ta ditës foli me ta, na kësha, që është një herë një javë, dy javë, po më thirë, po folim ka 5-6 sahat edhe hajtë. Po bre pa nalën që tash, bre pa nalën që tash, bre pa nalën që Ka tash. dal, ka Bre dal. pa nalën që tash, ju hes tre sahati qu. Unë e bara me juve këtë se dhëm perë. Qa më të bo? Se si më shilshe vesh, se ishte do pa mu kam vesh. Haj me det, haj dësha ku pe gjojnë, atë gjithat muhabet. Po bëj bëj shumë muhabet kështu do plane tona jetësore do qështu. Një mesës të kumbet kur. Qa haj likuf se më tranove më shashtrise. Qa të në dhe mëri ka dole se halos të veta, qa Ti po më vetë. rrezesh? Po mërdhizna, po qysh po... A është gjelos të kalushi? Oh, po qysh të gjeloz. Kush më gjelos? Ta kalushe pi gjelozis, aj e ha vetën. Jo, bë më shraj, po ta, ta kalushi gjelos. Ty, bë unë se kom vrejti jam, jo se kom vrejti kur që gjelos. Po qa ka pas moj me ty me kanë gjeloz, aj me mua është gjeloz, jo me ty. E Çka më gjë, që qysh më, sa po dekaj me gjelozua? Oh, nanosh, nanosh, pa gjelozu, ta kalushi ti se di qa o gjelozia. Qysh, më më së tranës, po ma mërmenja. A e din verës kur po vjen, Ha? pushim. Qa ka të bëj me senet gata, kasraveca, e kësi sene, me dorë nuk më lën me prik. Qa po thou, mare? Fjetë që e bonëm bashën në katon. Ha? Që e mora me bo një salate që ma bëshë ti pse s'ke qitë kastraveca, anu si aziz salatën pa kastraveca. Shumë mirë po më kujtohet, dhe me pse e pa të citat salat pa kastraveca. Se ta kalushi së mblatha mu s'ga bo një prej kastravecat. Qysh me kastravecin dorë s'ta lena? O pasha zotin dorë, s'ma la kastraveca mu s'ga bo më qu zoti me prej kastravecin me dorë. Ta kalushi. Ta kalushi. U, pa i ka kaj tren. Po i trend vëlla si baba i vet. As kastravec, as shangarep, as spec, as... Jo, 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 jo. jo. Këso perime që janë gata Po, nuk po, lemi. po, as një. U, qi, Më që tha ta ka pe stojnë bëne salatën me patligjana e me kep. Dash me bo, mos dash ta tjetër salat zgon me bu. Bre, ku më rejtën e verës të vetë që si farë salatash me kepe me patligjana. Dhe që ashtu se... Qa pse s'pe grin një spec ai kastraveca? Su më lën, moj ta kalushin se gjeloz. Ti a ke po edhe, edhe një ditë i tash për marrë, pi the një dy vu në mëngjes, haj zoti më se bu. Shka? Nuk u bla me thy vu. Pse kishe i kofë bëhet në Jo, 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 mos gabo tha mi Ta prek ka me du. lërë zeza që ka kaq tash e më rrave. O, ta kalu I rosh për shmën që të veta pasha shpirtin e në. Jo, se ti po menon që ta kalu shi veç kështu, adin si pas shyre, po. Ai do këtë kështu në farë me. A, Po, po, se njeti, jo. U, qy, që Unë unë po qa tham. njeva. Pa xhelozu ta kalu shi ti nuk e din qa është xhelozia, nanësh. Kuku për neve ta kalush zeza kastravecin dorë si alen lulës. Jo, as bananet një me, se harrova. Një dite, mu angshin do banane kur ke këtë, Thasho ta kalosh se dolëm mi ble do diçka do sen ishin kon do bananet mira. Thasho ta kalosh në kamor molli për do banana ati, ati ble. Po bashkë Sa na konë që hangshit diçka të bananet. Po veç si ma ka bo. luve të diçka i bëj, ta bëj ke me dorë e cec. Ec, për para, për para? Thash, Po mor, zotja për banane i një pasha kapë. zoti, për banane u kapëm së bla me ble banane. Jo, pasha zoti veç masor se i kam do mua beta në me ta një me ka ka rëshet krejt. Pasha zotin e lëm qështu, nanosh. Nëm që... Ku, Po, ku. se tani unë ja bësha qyre nanushit, kanë akqyr nanushit, kanë akqyr, ta let në akqyr, sa do të mos gabon mi kallzu nanushit, po që e erdh rani me të kallzu nanush, dash di, dash më se di. Ku qa niva, unë e qytë që unë. Allah hile, e ti qa ke bu nanush? Qa kom bo më re? Qa je pështjel moj me këtë te pi? Te pi? Po de? Mërit në trend është më pështjel me te pi? Ja për që e trend, unë e trend e di që Jo, i te. më e trend, nuk e po tham jo me trend, po është në trend. Më pështjel me te pi. Ku e den moj ti qa trendi? Qysh nuk e di më qa o trendi, unë e di qa o trendi, qa o brendi, Oh, qa klasa, qa është këtë i di më re? qa je bre të thonë? Qa i më të thonë ti? A zoti të najnë telefon kitë nanush i kem su, qa mori kjo te pi, qa je pështjel kështu? Uri pështjella o që i në unës rahmetlikës në tavan i shkon kërkesh katën hypa e gjeta. I kuna? I në unës të e më re? U, nonën, po i trosh këka. Qysh uh në unën pa i trosh? No, nonën, zujën e ke pas nanush, u kum, kum nise se kom njoftu ne. Veç kum Qa niqe. të thojnë krejt që në unë thonë e zëja. Po, Zëre vetë e ka i dis. Qa po thu, bre? Edhe tash në trend të dalë që është me tepija më pështjell me bo. Mori nëzet, mori 200 grada, di Ko që ta... është pat vetë më nëzet trendi është trend. U, që, që, Që të edhe në televizor pisho po këcejnë me do tepija pështjellën Po, vëlloj. gjesti ish dalë me te pi nanush. Gjdi ku është kese kësyra se si Qaq. po ta syzat e që poshtë si ish pështjell me tepije këcejke. Qa që mu nanush s'po kanë edhe s'po din mo qa me bu, edhe te pija ti kanë marrë pëqesin e për krah. U të lumshin e me dulë se vallohe pas ke qkri. Me të shkrifsh aty. Qa ki me bu sot do nanush? Ty be, kurgjë, për fund thash ti përshëndes publikun e pas morë molli dikon për nanushin, që e nanushi, me gjithë lulishten që të, këtu e kënena, kina me avludh kryt, ves pi u kallëzaj. Se pishon aty do komente do mesazhe ku a nanushi, ku a nanushi, që nanushi, rasto nanushi që tash. Ja, përshëndet edhe ti nanën tonë. Kalofshit mirë. Tëng tëng. Mm.